Ky është 21 janari i dytë që e gjen Edi Rama në pushtet, por ndryshe nga sa bëri vitin e kaluar, këtë herë kryeministri ka preferuar të takojë familjarët e viktimave të asaj dite privatisht, pa prezencën e kamerave. 12 muaj më parë sikleti lexoi qartë në fytyrë, kishte premtuar drejtësi dhe tashmë në krye të qeverisë nuk kishte justifikime. Këtë vit kryeministri ishte në pozita edhe më të ngushta. Familjarët e viktimave kishin shprehur qartë në media pakënaqësi ndaj tij. Simbolike fjalët e Ana Veizit, njësoj si lotët e saj 4 vjet më parë kur qanë të babain e vrarë, tashmë një 15 vjeçare, ajo pohon se pak besimi kanë mbetur te Edi Rama. Me kryeministrin kam pasur disa herë kontakte dhe gjithmonë domethënë ka thënë atë që gjithmonë do thoshte që drejtësia do zbardhet dhe nuk do vënoj. E beson? Nuk e di, po besoj se jo, sepse përderisa kanë kaluar 4 vjet. Personat që janë të dyshuar janë të lirë, janë shumë pak shpresa për të qenë e vërtetë. Ana e zbuti zemrën dhe mori pjesë në ceremoni edhe këtë vit, por zhgënimi i saj lexohet edhe në fjalët e familjarëve të viktimave të tjera. Përveç xhirove në bulevard, a kine marrë ndonjë angazhim tjetër nga ana e qeverisë për zbardhjen e çështjes? Jo. Dhe qeveria, ato punë do të kena shpresa se do të zbardhë qeveria. A nuk mendoni se u bën 4 vjet dhe duhet të ishte zbardhur çështja? Do ta zbardhë qeveria çështën. Familjarët nuk janë të vetmi të zhgënjur. Organizata politike është një grupim i majtë i krijuar pas protestës së përgjithshme të 4 viteve më parë. Sot këtyre të rinjve u kanë mbetur vetëm disa pyetje retorike. A mund zhgënjemi ne nga një qeveri? Dikur parti opozitare e cila përmes procesioneve mortore, donte të thoshte njerëzve të vdekurit me të vdekurit, gjallët me të gjallët, ne bëjmë nga i koalicion, vim pushtet, pastaj shohim e bëjmë. Pastaj kush e di flasim edhe për reformën drejtësi. Qeverisë aktuale nuk i intereson reforma në drejtësi, sepse reforma në drejtësi do të thotë të mos marr, të mos i mbash më peng kundërshtarët politik, duke u përkujtuar her pas here 21 janarit. Familjarët e viktimave u futën në kryeministri nga dera e pasme, për të tërhequr sa më pak vëmendjen e medias. Pas rreth 30 minutash takim, Edi Rama u shfaq së bashku me ta për të përsëritur ritualin e homazheve, duke vendosur lule në vendin ku humbën jetën Ziver Veizi, Hekuran Dedaj, Faik Myrter dhe Alex Nika. Më ka marrë mamë, më shpirt, njërë motra, më shpirt, më tra të kishtë së mërë, më shpirt, më motrës, më lajë. Më pas, Rama ja dorëzoi familjarët Mimi Kodhelit dhe deputetëve të pakt që morën pjesë në ceremoni. I vetmuar u kthye në zyrën e tij. Ndërsa për të kapërdirë gjellën e ftohtë të zhgënjimit, familjarëve të viktimave ju dha një drekë në ish-vilën e Enver Hoxhës. Ndërko, bulevardi u kthye shpejt zhurmës së përditshme. Për të katërtin vit radhazi, viktimet e 21 janarit morën lule, ndërko që familjarët e tyre vazhdojnë të kërkojnë drejtësi.